Lideri i VMRO të PMN-s Nikola Gruevski ka dënuar dhunën dhe i kaftuar institucione që të bëjnë hetim të shpejt dhe efikas dhe t'i zbulojnë fajtorët. Sa kam dëgosu të më nasil soto, ku e poedinci, go në pravija, në pagja i ki lichno povërduve i ki pogolem broj pretenici. Fillimisht dua të dënoj dhunën, të cilën disa individë kanë bërë duke sulmuar dhe duke lënduar numër të madh të deputetëve. Nuk e kemi justifikuar dhunën, pavarësisht se kush dhe pse e ka shkaktuar. Bëj thirrje që institucionet të bëjnë hetim të shpejt dhe efikas dhe t'i zbulojnë fajtorët dhe të sigurojnë dëshmi, ndërsa me njerë pas kësaj t'i nxjerrin para ligjit, ata që u kanë shkaktuar lëndimet deputetëve, qytetarëve dhe policisë, tha Gruevski në konferencën për shtyp në selin e partis. Gruevski ka drejtuar gishtin ndaj shumicës parlamentare duke bërë fajtor kryesor për ngjarjet e brëmshme. Provokimet gjatë ditëve të kaluara jo vetëm ndaj VMRO të PMN-s, por edhe ndaj qytetarëve të Maqedonisë, sidomos ndaj popullit Maqedonas, janë fajtor kryesor për këtë eskalim të situatës. Mënyra se si tentuan që të zgjedhin kryetarin e kuvendit është e kundërligjshme, kundër kushtetutës dhe jashtë rregullores për punë të kuvendit të Maqedonisë. Udhëheqësia e lidhjes socialdemokrate të Maqedonisë si dhe parti tjera të koalicionit të tyre, mirë din atë edhe në mënyrë të vetëdijshme e thyen ligjin, kushtetutën dhe rregulloren, që në mënyrë direkte i shkaktuan ngjarje dhe do të mbajnë përgjegjësi, tha Gruevski. Ai ka shtuar se në ditët në vijim VMRO do PMN-ja do të publikojë hapa që do të ndërmerr, ndërsa ka kërkuar që të pranohet takimi liderëve i propozuar nga presidenti Ivanov.